Oj nuse, Ha. Rri mirë se që tash vjen motra pi Kosove. Cila motër bre? Motra jeme pi Kosove me. Qysh të zemi hona? Po. Aso që vjen era porq? Po qa me bo ira i vjen, po qa kemi bo? Lebre pash në zot. Jo më janë 5 orë pej nuk po dilke pej banje që shtu ke atëhere sa na ka orë rryma gati 1000 euro mi pagu, mos me dil kuja zez me dalë veç të latë nej. Jo la ile, jo la po shkoj te nona jam, jo jo. mos e pagu, nuk Jo e, zot mos e ber sriu në këtë kur, ani asoj që shivi kjera, u zot mos e Bojnë ber. borë, tani Po le të më bojnë thosh, borë, ani të bojnë ty se thuj në e jo të se mu hiq vëlla, qa po mani? Jo ty bën kam qa të boj, jo vëlla. Me i respekt për Po çfarë tjerë. respekti more? Jo, ma i dhe me pas Se Aja vëlla vjen njëri në dy ditë, jo një muj ditë, ka 5 orë të uloe. Unë të shku të punu të pagu rrym ka 1000 euro, po le më hiq mësojna. Po qa shkon- të kam Pse më s'po shkon të, po le më pse s'po shkon të djeltë e vet aja, po ato nuk ta dojnë ato nuset. Ria tek kësaj tyne tjerave, e që ç'me po. tash mori të mi boj O ku kush shpipi kjera, por që lidhi hra jame, merru ti me to, unë e pi hy pi Jo, kjerë, po, dhe drejt e nona jame. Aja vjen për ty, O, nuk do të vjen më, për mu, jo vllas për për mu më zvjen, ani më që me prish gjumi 5.000 qita, asoj kafa të toja Jo, ku jo, bërë. jo, jo. E s'me por zote. Allah, dorë kanë me bo. Valla le të të bojnë ty se mu hiq s'o mbajnë. Dorë kanë U me bo. zot më se Di ani të që zjami Ani honë, u mo zot. që është kishin atje. O, qa.